Para faljes e namazit e Fitr Bajramit mifty i Shkodrës Imam Muhammed Sytari përcolli disa mesazhe për rinin. Ai tha se është domosdoshmëri ringritja e muslimanëve në shoqërinë shqiptare. E kam pyetur veten se çfarë mesazhi duhet të ndaj sot me ju. Dhe nuk ju fshehet dot se më janë sjellë në hadër disa tema të cilat gjithsesi janë njëra ma e dobishme dhe ma e nevojshme se tjetra. Kam vendosë që të kthehem me ju mrapa në kohë dhe të trokasim në dyërt e një dietari të madhë prej dietarëve të Shkodrës sonë dhe të marrim një mesaj i cili është shumë i rëndësishëm sot sidomos për rinin tonë. Të trokasim në dyërt e hapis qoqet Buriqit dhe të ndalim të kje hytve e vitit 1940, një ligjërim i cili ka të bajnë gjithësisi me domosdoshmërinë e rimkamjes së rinis islame në mesin tonë. Domosdoshmërinë e ringritjes së muslimanëve në shoqërinë shqiptare, po kudo qofshin në botë, për të mos ngel muslimanët të prapambetur dhe njerëz të dorës së dytë në shoqërinë e tyre. Për të mos u tregu muslimanët, të cilët i ka vendosur Zoti Azza wa Jalla në një pozitë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme në këtë vend, për të mos ngel larg përgjegjësive të tyre, të cilat gjithsesi duhet t'i marrim në dorë edhe për të mirën e këtij qyteti dhe këtij vendi. Para gjykimi për egoizëm nuk ka vend në mesin tonë, shtoi Imam Sytari. Atëherë ne nuk kemi të drejtë morale, as qytetare, as kombëtare, të ankohemi për zullumet e panumërta, për prapësit, për prapambetjen, për korrupsionin, për intrigat, për vjedhjen, për mashtrimin, për tjetërsimin e identitetit, për shitjen e dinjitetit njerëzor në këtë shoqëri. Nuk kemi pse të flasim për nivelin e përfaqësimit, për mënyrën se si funksionojnë fushatat dhe votimet, për mënyrën se si ndahen fondet në këtë qytet, për mënyrën se si drejtohet ky qytet, për mënyrën se si funksionojnë institucionet në këtë qytet. Nuk kemi të drejtë me folë nëse nuk e kemi në zemër ndjenjën e të jetuarit me përgjegjësinë që na e ka dhënë Zoti i Gjithësisë për të qenë musliman ndërtues që kërkojnë më të mirën për veten e tyre dhe shoqërinë e tyre. Meseleja e paragjykimit për egoizëm nuk ka vend në mesin tonë. Me te i mifty i Shkodrës teksoj se kemi për detyrë që të angazhohemi me brezineri, të nxisim për të mos u larguar nga vendi. E kemi për detyrë që të angazhohemi maksimalisht me fëmijët tanë dhe me brezineri, të nxisim drejt punës, të kërkojmë për mënyrat nga më të ndryshmet, për mos me elan vendin, edhe për shkak të politikave të gabuara që e kanë varfnu dhe mjeru, sidomos qytetin tonë. Dhe kjo nuk është një ligjërim me nuanca politike, sepse unë nuk po flas tash për politikë, se po të duhet të flas për politikën, ka mënyrat e tjera, edhe larg këtij vendi. Por se detyra e mëftijut dhe e ligjëruesve nga kjo foltore është me zgju ndërgjegjen e muslimanit në raport me fejnë e tij dhe tjetuarit me devoshmëri në raport me Zotin e gjithësisë dhe në raport me jetën në përgjithësi. Falja namaz dhe Fitr Bajramit është transmetuar live në televizion Rezafa në dy xhamit kryesore të qytetit të Shkodrës.